E vërtetë të politikës amerikane, që është agresive dhe imperialiste, kolonialiste dhe përpiqet që të shfrytëzojë shtetet më të dobëta. E qartë, zoti Dauti, nga ana tjetër, cilat mund të jenë dhe pasojat që mund të ketë ky incident për stabilitetin politik nga njëra anë, edhe ushtarak në anën tjetër në Amerikën Latine dhe si mund të ndikojë sigurisht dhe në marrëdhëniet mes SHBA-s dhe Venezuelës? Tani kuptohet, marrëdhëniet mes SHBA-s dhe Venezuelat janë në nivelin më të ulët të mundshëm, por unë këtu e fajsoj dhe nuk kam as pak mëshirë për presidentin Maduro, i cili nuk u përkujdes për veten e tij. Ai, edhe pse i erdhën anijet ushtarake në afërsi të Caracasit, ai qëndronte në Caracas. Venezuela është shtet i madh, ai ka mund të tërhiqet në periferi, dikund në kufi ndoshta edhe me Kolumbin apo në mes të Venezuelës. Pra nuk e mori seriozisht rrezikun e Trumpit. Ne duhet kemi parasysh që Trumpi është me vendbanim në Florida dhe në Florida, në shtetin e Floridas kemi shumë nga Amerika Latine, sidomos të diasporës kubane, të cilët edhe kanë fuqi votuese, po edhe kanë fuqi për shkak se edhe kanë erdhur dikun 60 vite, 50 vite më herët dhe janë bërë edhe shumë pasanik, janë edhe donator të Partisë Republikane. Pra, këta ndikohen edhe nga lobi latin, të quajmë, apo i diasporës kubaneze. Dhe jo vetëm Trumpi, po edhe Marco Rubio është prej Kube. Jo vetëm Marco Rubio, po edhe Pam Bondi, ministri i drejtësisë, është prej Floride. Edhe shefi i CIA-s, i cili e mori këtë iniciativë, është prej Floride. Po ashtu edhe ambasadori i OKB-s në SHBA-s, Mike Vance, edhe ai është kongresmen i Amerikës, pra të gjithë janë këta guvernator, kongresmena, senatora me vendbanim në Florid dhe ky lobby kuptohet që i jep rëndësi të madhe Amerikës Latine, për shkak se edhe ata shpresojnë që të marrin vota prej votuesve latin. Kjo është një faktor që ka ndikuar, mirë po besoj që edhe përpjekja kryesore e administratës Trump, sidomos të Marco Rubio si ministër i punëve të jashtme dhe këshilltar për siguri kombëtare, është që ta çlirojnë Kubën dhe kuptohet që Venezuela e ndihmonte shumë Kubën, sidomos në aspekt të naftës, ua jepnin naftën pa para, përderisa kubanezët dërgonin disa mjek për kundër shpërblim në Venezuel, dhe tani do të hyjë, besoj, që në një recesion ekonomik më të madh Kuba, dhe ndoshta do të bëjë një përpjekje tjetër që ta çlirojnë pas amerikanëve Kubën dhe ta kthejnë në orbitën amerikane, për shkak se doktrina e Trumpit, si kur thot ai doktrina Monroe, nuk do të lejoj që në hemisferën e tyre të ketë ndikim të shteteve të tjera. Dhe kuptohet që Venezuela ishte në marrëdhënie të mira me Rusinë, me Kinën, me Iranin, dhe këtë besoj që nuk do të lejoj administrata e Trumpit. Kjo është të paktën përpjekja e tyre, po nëse e shiqojmë edhe në aspektin gjeopolitik, këtu kemi tradhti të venezuelanëve apo Venezuelës, po ashtu nga Rusia dhe ndoshta edhe nga Kina, për shkak se me dhënien e Ukrajinës hemisferës ruse, besoj që Amerika beson se është arsyeshme që ta merr Venezuelën dhe naftën e Venezuelës, dhe ndoshta kjo është një pazar më i madh që është caktuar në takimin mes Putinit dhe Trump për ndarjen e hemisferave dhe administrimin e tyre nga fuqitë e mëdha. E qartë, zoti Dauti, nga ana tjetër, ndërsa Maduro përballet me akuzat për trafik droge dhe armë, administrata amerikane nga ana tjetër e përshkruan operacionin si një mision të ligjit, por edhe të stabilitetit rajonal. A është vërtet e besueshme kjo narrativë kur një operacion ushtarak dhe arrestimi i një presidenti bie ndesh ndërkaq me praktika tradicionale të ligjit ndërkombëtar? Ligji ndërkombëtar amerikan është ligji i xhunglës, pra nuk duhet të besohet asgjë çka del nga goja e pushtetarëve amerikan. Ata në vend të parë thejnë kushtetutën e tyre, se nuk ka të drejtë presidenti i Amerikës të sulmoj një shtet, t'i hap luftë një shteti pa lejen e Senatit Amerikan, po këtë e bëjnë dhe nuk është se respektojnë kushtetutën e tyre, e lene më kushtetutën apo ligjet e drejtës ndërkombëtare publike. Kuptohet që për ta sulmuar një shtet duhet leje nga OKB-ja, nga Këshilli i Sigurimit të OKB-së, dhe kuptohet që aty nuk do t'i jepte as Kina, as Rusia të drejtë që ta sulmojë, dhe të gjithë atë fjalë se Venezuela merret me trafikun e kokainës, besoj që në Shqipëri e dinë më mirë se keni shumë trafikantë droge në Shqipëri. Dhe nuk besoj që nuk e besojnë në Shqipëri këtë, se ata e dinë shumë më mirë se ku prodhohet droga, si shkon në Amerikë, kuptohet shkon nëpërmjet Meksikos, mirëpo rruga nuk kuptohet që shumë një sasi e vogël kalon nëpër Venezuelë, dhe kjo është realiteti i ri ndërkombëtar për fat të keq. E qartë. Ndërkaq, zoti Dauti, Donald Trump ka paralajmëruar dhe zëvendësen e Maduro se do të paguajë të njëjtin çmim shumë të madh, pra duke krahasuar çmimin e saj me atë të presidentit Nikola Maduros. A nuk e kthen është pyetja ime kjo ndërhyrje në një kërcënim të hapur politik dhe një presion të drejtpërdrejtë ndoshta ndaj qeverisë së një vendi sovran? Po kuptohet që është kërcënim. Ne duhet ta mendojmë që para besoj në gusht të vitit 2025, Ministria e Drejtësisë Pam Bondi dha një deklaratë ku tha që do të japim 50 milion dollar për ata të cilët do të na japin informatë për arrestimin e Maduros. Pra një shtet jep para për vrasjen apo arrestimin e një presidenti tjetër dhe kuptohet që nuk ka logjikë kjo çështje, mirëpo ka njerëz të interesuar për ata para dhe si duket nga rrethi Maduros disa i kanë kërkuar apo kanë planifikuar që t'i marrin ata 50 milion dollar, për shkak se me inflacionin e madh në Venezuelë, besoj që është më e madhja në botë inflacioni në Venezuelë për shkak të sanksioneve ekonomike që i bën Amerika Venezuelës. Kuptohet që është shitur presidenti Maduro dhe kuptohet që këta informata ndoshta do t'i marrin mbas një viti, dy viti, si ka erdhë në arrestimin e tij. Mirëpo ne jo vetëm që me sulmin e fundit që e then ligjin ndërkombëtar dhe e kërcënon një shtet Amerika, Neve na kujtohet që ua vidhnin edhe tankerët me naftë që dilnin nga Venezuela, pra bëhet fjalë për një pirateri e cila me drejtën ndërkombëtare publike është e ndaluar, është ishte një bllokadë të një shteti që të mund të lëvizë me të lundrojë me anije, neve na kujtohet po ashtu e e ndaluan edhe që aeroplanët civilë apo të gjithë hapësirën ajrore të Venezuelës të kalojnë aeroplan, edhe ajo është një thirrje e drejtës ndërkombëtare publike. Dhe çka bënin? Bënin po ashtu edhe i vrisnin nëpër me anije të vogla të cilët kalonin civilë të ndryshëm dhe të paktën 100 vetë janë vrarë, që është një krim në vete dhe që mund të konsiderohet edhe krim lufte dhe mund të kërkohet përgjegjësi për presidentin Trump apo për ata gjeneralë të cilët kanë dhënë urdhër që peshkatarë apo banorë të ndryshëm i kanë vrarë nëpër anije, qofshin ata edhe trafikantë droge, nuk të jep ligji atë të drejtë që t'i vrasish pa më i pasur provat. Pra në çdo aspekt që ta marrim bëhet fjalë për unë jam i fortë dhe veproj siç dëshiroj unë dhe nuk mbaj asnjë përgjegjësi. Pra kjo është fytyra e vërtetë e politikës amerikane dhe kuptohet që i ka trishtuar të gjithë presidentët e botës se një gjë e tillë mund t'u ndodhë atyre dhe do të ketë efekt kjo ky aktivitet i suksesshëm ta quajmë ushtarak i amerikanëve. Tani për tani ashtu duket se është i suksesshëm, ndoshta edhe mund të zgjasë 10 vite dhe të frigohen çdo herë politikanët se mund të më vinë trupat speciale amerikane dhe të më marrin prej zyre. Po kjo ndodhi edhe, sa më kujtohet edhe në Kosovë, pa presidentin në detyrë, erdhën e morën e dërguan në Hag.